Ku po shkon media shqiptare, ishte ky cikli rallës i takimit në kuadër të projektit Media 2020, fuqizimi avokuesve të rinj për lirinë e medias në Ballkanin Perëndimor, organizuar nga Departamenti i Letërsisë në Universitetin e Shkodrës. Profesor Dr. Mark Marku thotë se sot media në Shqipëri është në krizë, prandaj duhen instrumenta për ta nxjerrë nga kjo situatë, që ajo t'i shërbejë publikut dhe t'i kthehet misionit real që ka të informimit. Një media e dobët normalisht do thotë një shoqëri gjysmë demokratike ose jo demokratike, një media dobët do thotë një shoqëri jo transparente, jo në shërbim qytetarët pa informuar dhe të paaftë për të marrë automatikisht për të marrë vendimet e dura në momentet kur do duhet që të jepet mesazhe aktorëve të cilët përcaktojnë një gjendje të caktuar shoqërore. Kështu që është debat shumë i rëndësishëm dhe sidomos debat i rëndësishëm për studentët e gazetarisë se do jenë aktor të ardhshëm, pra do jenë gazetar të ardhshëm, në mënyrë që të përveç shprehive praktike të njohin edhe sistemin mediatik në Shqipëri, raportet e këtij sistemi me shoqërinë shqiptare dhe edhe tarmen e profesionit, është një profesion i cili ka ndryshuar shumë. Para se të shkojmë te kriza, patjetër po i përgjigjem drejt për drejtë që media është në krizë, por mediat janë në gjithë botën janë në ndryshim, në një ndryshim jashtëzakonisht madh, që ka ndodhur pikërisht për shkak të teknologjive. Pjesë e panelit ishte dhe gazetari Anila Hoxha dhe Koloreto Cukali, kryetari Këshillit Shqiptar të Medias, që folën mbi sfidat që ka sot media në vendin ton dhe gazetarët në veçanti. Kjo është sfida e parë që ne do të kalojmë. Do ta kalojmë gjitha mediat që lidhet me pavarësinë e gazetarit. E dyta, unë kam menduar shpesh si ka mundësi që në Shqipëri nuk dalin gazetarët në pension. Pse nuk dalin në pension gazetarët? Pse i lëm BEFA sot? Pse i lëm këtë profesion? Pse gazetarët e lëm këtë profesion? Ende nuk ka një përgjigje, ne të gjithë e dimë përgjigjen e vërtetë. Sepse kushtet e gazetarëve nuk janë aty ku duhen. Sepse gazetari i thash, ai vetëm prodhon dhe nuk krijon këtë idenë e tij që të krijojë profilin e tij, të sjell, të jetë fiks në misionin e tij. Media shqiptare është në nivelin e publikut shqiptar. Media shqiptare është në nivelin e çdo gjë, është në nivelin e demokracisë, e tha dhe Marku. Media shqiptare është në nivelin e demokracisë shqiptare. Publiku e tregon vazhdimisht se ku shkon interesi i tij. Dhe për fat keq interesi publikut shkon tek gjërat pa ndonjë rol edukativ siç e thatë ju. Projekti realizohet paralelisht në 5 universitete të tjera publike të rajonit me mbështetjen e ambasadës së Hollandës në Beograd përmes fondit holandez për bashkëpunim rajonal.